Të nëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Po e nisim këtë edicion informativ me lajmin për një aksident trafiku në fshatin Novosel të komunës së Pejës, ku një person ka humbur jetën dhe tre të tjerë janë lënduar. Aksidenti ka ndodhur sot në mëngjes. Të lënduarit fillimisht janë dërguar në spitalin e Pejës dhe më pastaj janë transferuar për në qendrën klinike universitare të Prishtinës. Në këtë aksident është i përfshirë edhe një zyrtar policor. Lajmin për RTK-n e ka konfirmuar zëdhënësi i policisë për rajonin e Pejës, Fadil Gashi. Misioni NATO-s në Kosovë KFOR ka konfirmuar se ka dëgjuar të shtënë afërsi të një patrullet të tim në veri të vendit Zubin Potok. Ngjarja ka ndodhur mbrëmjen e së dielës, ndërsa KFOR-i ka njoftuar se nuk ka të lënduar e as dëme materiale. Pas zhvillimeve të fundit në veri, ka reaguar Ministri i Punëve të Brendshme të Kosovës, Gjeralt Sfeqla, i cili ka bërë thirrje për heqjen e barikadave në veri. Ai ka thënë se presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić po vazhdon me propagandat e tij. Sfeqla ka shtuar se Serbia duhet ta ndaloj organizimin e strukturave ilegale në Kosovë që kanë për qëllim destabilizimin e vendit. Lojrat e Vučićit po vazhdojnë. Fillimisht thanë se kishte përplasje në Zubin Potok të nxitur nga policia Kosovës, pasi e kuptuan se kishin sulmuar KFOR-in, po duan t'i mohojnë të gjitha sulmet. Barikadat duhet të hiqen, shkroi Sfeqla në rrjetin social Twitter. Ndërkohë, më herët policia Kosovës ka demantuar raportimet e medjeve serbe se ka qenë e përfshirë në shkëmbim zjarrin në Zubin Potok. Edhe presidenca ka reaguar lidhur me incidentet në veri të vendit. Blerim Vela, shef i kabinetit të presidentës, ka deklaruar se mediet pro-regjimit të Serbisë po tentojnë të nxisin konfrontim të armatosur në Kosovë nëpërmjet lajmeve për tensionim në Zubin Potok. Ai tha se policia Kosovës nuk është e përfshirë në asnjë përleshje, duke shtuar se strukturat ilegale dhe kriminale të Serbisë po gjuajnë me armë. Barikadat e vendosura në veri të vendit tashe 17 ditë po vazhdojnë të qëndrojnë aty, ndërsa pikat kufitare në Jarin dhe Brnjak mbesin të mbyllura për shkak të sigurisë. Vazhdojmë të edicion të lajmeve me tema problemore. Punësimi i profesionistëve shëndetësor në institucionet publike mbetet sfidë edhe për vitin ardhshëm. Kjo pasi në buxhetin e planifikuar për shërbimin spitalor për vitin 2023, parashihen vetëm 100 vende të lira krahasuar me vitin 2022. Ndërkohë, Oda e Mjekëve ka evidentuar se gjatë këtij viti më shumë se 300 mjek të janë të papunë. Shërbimi Spitalor Klinik Universitar i Kosovës do të ketë rritje të buxhetit për 10 milion më shumë se sa në vitin 2022. Megjithatë, në këtë draft parashihen vetëm edhe 100 vende pune më shumë për profesionist shëndetësor. Për kryetarin e Odës së Mjekëve, ky numër është i pamjaftueshëm, marr parasysh se organizata që ai drejton ka regjistruar si vjet më shumë se 300 mjek të papunë në Kosovë. Mendoj që 300 mjek ka nevojë të punësojnë dhe nuk është patjetër që me njëherë të fillojnë punën, po besoj që mjeku nuk u të menajtë më shumë se 6 muaj apo 1 vjet pa punë, dhe kjo duhet të rregullohet. Prandaj edhe është largimi i madh i tyre jashtë. Për deputetët opozitar, ky planifikim nënkupton keq menaxhim të shëndetësisë. Është një keq planifikim nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë sa i përket punësimit të stafit shëndetësor, jo vetëm për mjekët, mirë po edhe për nevojat cilat janë edhe në sektor tjerë të sistemit shëndetësor, përfshi prej sektorit primar, pastaj sekundar dhe në tërciarën, e pa mjaftushme një rritje e tijel e numrit vetëm për 100 vende. Ndërsa kemi 350 më shumë të papun në Republikën e Kosovës, dhe kamuflimin me 100 vende të reja pas dhanë specifika se në cilin nivel mund të punësohen dhe si të drejtohen, kjo është pavësia e radhës dhe është menaxhimi që ne po shohim para syve tonë. Në 10 muajt e parë të këtij viti janë shënuar rekordet të ikjes së profesionistëve shëndetësor. Mbi 200 mjek e rreth 600 infermier janë larguar nga sektori publik i shëndetësisë për të punuar jashtë vendit apo në institucione private.
Do të shkojmë tani në komunën e Malishevës, komune e cila po përballet me mungesë të energjisë elektrike. Kryetari i kësaj komune, Ekrem Kastrati, ka thënë se është viti i dytë me radhë që pikërisht në sezonin e dimrit, Malisheva merr goditjen më të rëndë të mundshme atë të mungesës së energjisë elektrike për më shumë se disa orë. Banorët e komunës e Malisheves në ditët e fundit po përballen me reduktimet e ashpra të energjisë elektrike. Ky frizi 450 euro që kum le, kum pagu, kjo mu ka kollë para 2 dite. Madje disa banorë thonë se përveç mungesës, problem po paraqet edhe rryma e dobët. Plotësisht 4 ditë nuk kemi rrymë. 1 orë vje, 10 orë vje ose hiq. 3 ditë kemi pas absolut, sot na ka orë pak. Mirë po, saj përgjigjit rrimës, rrima ka cilësin shumë dëbët, nuk i plëco kërkisat. Tash kemi rëzera u shimore, kemi do ma gjesende dimrore, do ma absolutisht në ato dhëtë mi hullë. Do ma, para 4 dite, është në dalë rrima këto, 36 orë në ka pas rrimë. Po apet na pajtohëm, në rrasë si ka reduktime, se gjithë si halë, bo tash me energji elektrike. Po të ka reduktime, po cilësia ku të vjerë rryma, energjia të kemë cilësis. Për këtë situat, ka reaguar edhe i pari i komunës. Nga situata a fundit me energji elektrike në komunën e Malisheves, ka reaguar edhe kryetari saj Ekrem Kastrati, i cili ka ftuar të gjithë institucionet relevante që të marrin masa karshi kësaj qështje. Kastrati po ashtu ka bërthirje për mos diskriminim ndaj qytetarëve të Malisheves sa i përket energjisë. Kurse nga ketë së fundi, ka njoftuar se ekipet po punojnë vazhdimisht për të rikthyer në funksion një larg përqyes, i cili po bie nga funksioni si shkak i mbi ngarkesës dhe shumë shpejt sipas tyre, ky larg përqyes do të rivëhet në funksion. Ky vit po shënon numrin më të vogël të blerësve të druve për ngroje për shkak të çmimit të lartë atyre. Duke pasur parasysh se shumica banorëve të komunës së Prizrenit këtë lënd djegëse e kanë bazë kryesore të ngrohjes, komuna e Prizrenit ka vendosur t'i furnizojë me nga 3 metra dru raset më të rënda sociale dhe 700 familje të kategorive të luftës. Si asnjë vit më parë, si vjet ka më pak blerës të druve për ngrohje. Kjo po ndodh për shkak të çmimit të lartë të kësaj lënde djegëse, sidomos prej fillimit të vjeshtës. Shqoj interesimi si të ka qenë shumë më pak së vite tjera, për arsye se vërtet kanë qenë shumë shtrejta, edhe këta ka arritur peleti, për arsye se shumë bonë është bërë ndalesa e eksportit jashtë. Krahas shumë qytetarve pa dru kanë mbetur pa u furnizuar dhe kategoritë e luftës, anëse kanë nisur temperaturat në minus gradë. Jo, kur ma shtrejt sa konë, unë s'kum blje ma shtrejt, kur? Sa ke marrë dhe tash? S'kum marrë as një ahis dhe tash, tash ne ka onë komuna të dru, që të 3 metre. 3 metre dru janë pak, po edhe që të shka ti marrim tash na si invalid luftës që jemi, mira. Kategoria dëshmorëve, familjeve të invalide, nuk janë gjeni me ble përmi 3 metra drunë, s'ka kërkush. Por duket se komuna e Prizrenit do të ndihmoj këtyre kategorive, por edhe rastet më të rënda sociale që ka kjo komunë. Këtë vit ka qenë e mundshme për shkak limiteve buxhetore që të mbulohen vetëm familjet e dëshmorëve edhe familjet e invalidëve të luftës. Domthonë saktësisht invalidët e luftës. Kjo është kategoria më e ndihshme për momentin, edhe shoqatat që bashkëpunojmë na me ta i dërgojnë listat edhe në bazë të tyre edhe bëhet përgjedhja tyre. Domthonë këto kategori që po i përmendin janë mbulune sipas kërkesës tyre. Ndryshe pjesa më e madhe e qytetarëve të komunës së Prizrenit, bazë kryesore të ngrojes në familjet e tyre kanë drutë. Dhjetra persona kanë vdekur që kur një stuhi e madhe me ngrica ka përfshirë Amerikën e Veriut. Së paku 38 vdekje janë regjistruar nga acari arktikut që ka kapluar Shtetet e Bashkuara dhe Kanadan. 34 prej tyre
ftesja në të gjithë shtetet e bashkuara, ku qyteti Buffalo në shtetin e New Yorkut është më i prekuri. Guvernatorja shtetit të New Yorkut, Kathy Hochul, me origjin nga Buffalo, ka thënë se kjo do të hyjë në histori si stuhia më shkatruese e Buffalos. 12 vdekje u konfirmua në rrethin erje me disa viktima të gjeturat në makina, 4 viktima u shënua në Kanada, kur një autobus u përmbës në një rrugë të ngrirë pranë qytetit Merritt në provincën perëndimore të Kolumbisë Britanike. Shtrirja e stuhisë dimrore ka qenë pa precedent duke nisur nga Kanadaja deri në jug në Rio Grande. Parashikuesit thonë se stuhia do të lehtësohet në ditët në vijim, por këshillojnë të shmangen udhëtimet. Energjia është rivendosur në mënyrë të qëndrueshme pas ndërprerjeve masive të mëparshme. Mijëra udhëtime janë anuluar duke penguar shumë njerëz të arrijnë në familjet e tyre për Krishtlindje. Stuhia dimrore e ciklonit të ashtu quajtur bomb, që ndodh kur presioni atmosferik bie shkakton bortë të dendur dhe erëra të ftohta. Vdekje të lidhura me stuhin u raportuan gjithashtu në Vermont, Ohio, Missouri, Wisconsin, Kansas dhe Colorado. Shteti perëndimor amerikan i Montanës është më i goditur nga i ftohti, me temperatura në 45 gradë Celsius. Në Kanada, provincat e Ontarios dhe Quebecut po mbajnë peshën kryesore të stuhisë. Autoritetet austriake ka njoftuar se një ortek papritur ka goditur një resort të skijimit në perëndim të vendit dhe për pasoj janë zhdukur 10 persona. Autoritetet austriake kanë thënë se druajt që një ortek i papritur ka mbuluar 10 skijator në qendrën Lechtzuers në perëndim të vendit. Si pas tyre, më shumë se 100 pjestar të ekipeve shpetimtare, si dhe një numër i madh i vullnetarve, janë duke i kërkuar skijatorët e zhdukur. Për deri sa, kërkimeve janë bashkuar edhe ekipet e specializuara me qen. Fillimisht, është njoftuar se orteku i mbuloi 12 persona, por njëri prej tyre ishte në hotel në kohën e aksidentit. Për deri sa, një tjetër u gjet nga ekipet shpetimtare dhe tani gjindet në spital. Orteku goditi rreth orës 15 në kohën kur në shtiqe gjindej një numër i madh i turistëve, edhe pse zyrtarët kishin paralajmëruar për rrezik nga orteqet. Një sulm me dron në bazën e bombarduesve në jug të Rusisë ka lënë të vdekur 3 persona, ndërsa presidenti Putin kërkon negociata, edhe pse sulmet me raketa në Ukrainë kanë vazhduar edhe ditën e kërshëndellave. Një sulm ukrainas me dron në bazën bombarduese Engels në Rusinë Jugore ka lënë të vdekur 3 persona, njofton Moska zyrtare. Mbrojtja ajrore thuhet se rrëzoi dronin, por rënja mbeturinave shkaktoi viktima në sulmin e natës. Në fillim të këtij muaji Rusia akuzoi Ukrainën për një sulm të ngjashëm në këtë aeroport, që është shtëpia e bombarduesve strategjik që kanë marrë pjesë në sulmet me raketa në Ukrainë. Baza shtrihet rreth 500 km në verilindje të kufirit të Ukrainës. Ushtria ukrainase nuk ka komentuar zyrtarisht për sulmin, kurse Ministria Ruse e Mbrojtjes tha se sulmi me dron, i cili po fluturante në larsi të ulët, ndodhi rreth orës 1:35 të sehënës. Ndërkohë, sulmet ruse ndaj Ukrainës nuk u ndalen as për Krishtlindje, pavarësisht se presidenti rus Vladimir Putin tha se ishte i hapur për negociata, ndërsa forcat e tij kryen më shumë se 40 sulme me raketa në ditën e Krishtlindjeve, sipas autoriteteve ukrainase të hënën. Ne jemi të gatshëm të negociojmë me të gjithë të përfshirët për zgjidhje të pranueshme, por kjo varet nga ata. Nuk jemi ne që refuzojmë të negociojmë, por janë ata, ka thënë Putin në një intervistë për televizionin shtetëror Rusia 1. Këshilltari i presidentit ukrainas Volodymyr Zelensky ka thënë se Putin duhej të kthehej në realitet dhe të pranonte se ishte Rusia ajo që nuk dëshiron bisedime. Rusia sulmoi Ukrainën dhe po vret qytetar, ka shkruar këshilltari Mikhailo Podolyak në Twitter, duke shtuar se Rusia nuk dëshiron negociata, por përpiqet të shmangë përgjegjësinë. Të nderuar shikues, me informacionet nga bota, ne po e përmbyllim edhe këtë edicion të lajmeve. Bashkë me ekipin realizues ju falenderojmë për vëmendje. Miropafshim në edicionin e radhës.